nuk kishe mundësi me i thonë kryetarit partisë, sepse aty njerëzit kërkojnë gjithësh me votë, por rralla nuk më erdhi, me që edhe koha ishte e minimizume. Duhet të bëj të ta vendje një, në përmjet jush, kushtë të qoftë, ta marrin vesh që asë një gjë nuk është bënë për familjen e idealit. Duhet ta vendje një, sa aja është ndjeni, që edhe ideali, që është vra, Zamir Vela, edhe e shoqja, janë prej kohësh antarë partijës realiste. Janë antarë komisionesh me listat edhe antarë edhe nëmrus të në komisione. Përëndimi është ky, që në qëse nuk në kujtuar të deklit nuk në duhet gjatë zëllët, duhet që aj njeri, ose aja zonja është me shkollë të naltë, të kryohet një vend punët afër shpis, që të kujdeset për të vetë me në djallë që ka. Edhe djallë që është në shkollë të mesme, si që është premtu, të jepet një e drejtë studimi që aji të shiranë.